Një tjetër ushtarak ka përzgjedhur qeveria e Tiranës për drejtuar një nga institucionet e reja të rëndësishme të Shkodrës, siç është Burgu i Reçit. Gazim Selimi është shpallur fituesi i konkursit të Ministrisë së Drejtësisë për postin e drejtorit të IEVP-s në Shkodër. Pas prefektit Qesk Midhja, ky është zyrtari i dytë që vjen nga rradhët të ushtrisë. Selimi është një oficer në detyrë, ka mbajtur më herët postin e komandantit të policisë ushtarake në Shkodër, si dhe në shërbimin informativ të ushtrisë. Ai pritet të marrë detyrën zyrtarisht në muajin shkurt, atëherë kur parashikohet të nisë punën Burgu i Ri Reçit, një investim i Bashkimit Evropian me kapacitet 700 burgosor. Vetë kryeministri Rama e kishte deklaruar më herët se ushtarakët do të jenë të preferuarit kryesor për drejtimin e burgjeve, duke i dhënë sipas tij në këtë formë fund situatës së trashëguar deri më sot. Por burime pranë Ministrisë së Drejtësisë thonë se situata nuk është aq grisa paraqitet, pasi edhe në këtë konkurs ka patur ndërhyrje. Në garë nga tre kandidatët favorit, njëri prej tyre mësohet se është skualifikuar për shkak të problemeve të dalë me prokurorin pas verifikimit të emrit të tij, ndërsa të tjerët thuhet se kanë marrë më pak pikë se Selimi. Por asnjëherë zyrtarisht, Ministritë e Linjës nuk kanë preferuar të zbardhin konkurset, duke lënë me hije dyshimi këtë proces. Duket se janari do të jetë muaj intensiv sa i përket emërimeve të reja politike dhe vendosjes së drejtorëve të ri nga Partia Socialiste. Pas Selimit në Burgun e Reçit, më herët Beci në DSHP është zyrtarizuar dhe jetë Mirë Lumaj si drejtori konviktit të universitetit. Ai ka qenë kryetari i Partisë Socialiste në njësinë administrative Rrethina dhe tashmë i është besuar ky post. Pritet që të vijojë plotësimi vendeve vakante pasi këtë ditë do të mësohen emrat të ri të drejtuesve të hipotekës dhe aluiznit, pasi zyrtarisht konkursi ka përfunduar dhe testet janë korrigjuar.